e ka moshat më të reja deri tek më të moshës për të shtyr pra kemi 70 years nga mosha 60-70 vjeç që gëzohen dhe kënaqen me tango kemi këto varmëlidhjet sociale ku mund të vallëzojmë dhe nuk është vetëm ajo var tangoja e skenës të cilën i mësuar tash ne por është edhe një valle shoqërore të cilën njerëzit e pëlqejnë mendoj njerëzit pasi të kanë mësuar tango që kishin një jetë pa komplet pa plot pa i mësuar hapat. Jemi sinqert, hapat janë goxha të thjeshtë dhe të gjithë mund t'i bëjnë. Është një lloj harmonie, shkëlqyer energjisë maskullore dhe femërore, pra burri mëson si të udhëheq, ndërsa gruaja mëson si të ndjek, dhe pasi të kene mësuar këtë teknik, mund të vazhdoni me këndo në botë që vazhdon tango. Pra kjo është ajo që e bën unikate. Hezitojnë zënë situaj në kombinim, kur u prezentohet ndo një valtar i ri mashkull ose femër, ose janë shkojnë me rrjedh në klasën dhe nuk ju pengon të përzihen me partner. Jo, mund të ushtrojmë. Mund të ushtrojmë dy burra bashkë ose dy vajza. Është mëse normale. Çfarë duhet për të filluar mësuarit vallëzimit? Pra në përgjithësi nevojitet mbi të gjitha motivimi për të bërë diçka të re, të jashtëzakonshme me jetën tuaj. Pra secili i mërzitur mundon të mësojnë aktivitete të reja për të gjetë aspirata të reja në jetën e tyre, diçka të jashtëzakonshme. Këtu hyn në punë tangoja, tangoja po ashtu i referohet çështjeve kryesore që kemi në shoqërinë tonë moderne, për shembull mungesën e kontaktit njerëzor, pra tangoja i ofron kontakt njerëzor, rrit nivelet e kënaqësisë, stresit, që është shumë i rëndësishëm në ditët e sotme. Ajo që ju mundon që të while you are moving and while you are burning calories. Sepse zbaviteni duke lëvizur dhe derisa ndiqni kalorit, pra kombinoni të mirën dhe zbavitesën. Nëse do t'ju lutja të më mësoni hapat të melora, dhe t'ishte mundur të bënim këto, atja provojmë? Dhe jo, mund të provojmë. Ashta edhe grupi do të na ndjek. Në muzikën e njëjtë, ashta, ja pra. Bëjmë kështu. We will change weight, one leg, other leg. One leg, one leg, one leg. Now we're gonna start moving. Falënderit. Thank you. It's easy. Është lehtë. But you have to practice to. Por duhet të ushtroni 2-3 klasa. Ori do një nxënësi për të mësuar baziken. Zakonisht ka nevojë për rafërsisht 2 deri në 3 muaj që nxënësit të fillojnë të vallëzojnë këto ngjarje që ne i quajmë milongas. Pra janë dhe shoqërore ku vallëzohet tango. Pra mësojmë si të udhëheqim dhe të ndjekim dhe mund të vallëzojmë me njerëzit tjerë në këto deja. Pra afërsisht 2 deri në 3 muaj, ndoshta burrat në këtë rast, udhëheqësit kanë një rol më të vështirë, ndërsa gratë, ata të ndjekin, kanë një rol më të lehtë në fillim, por më vonë gjërat ndryshojnë, sepse gratë ndjekësit duhet të jenë më të vëmendshme ndaj teknikës së trupit, lëvizjeve, duam që lëvizjet të jenë lehta të bukura dhe kapja të jetë e butë, e jo si ta them si shtyrje dhe ndeshje ose të mbështeteni tek partneri. Nevojitet një teknike dhe kjo është diçka që mësojmë me vite. Asnjëherë nuk mund ta themi se tani dim se të vazhdojmë. Gjithmonë ka hapësirë për përmirësim, zhvillim. Pra gjithmonë neve avancojmë. Ku keni mësuar ju? Pra tangon? Unë kam filluar në Shkup me shkollat lokale të tangos, ndërsa më pastaj
I continued learning. Kam vazhduar të mësuaret me mësimdhënës argentinas. Fatmirësisht kemi luks ozin të mësimeve online. Dhe kështu Argentina tani më të na afrohet shumë afër, pra kam mentor nga Buenos Aires. Punoj me ta. Po ashtu ka edhe shumë argentinas që jetojnë gjithandej Evropës dhe mund të vallëzoj me ata, të na mësojnë, të shkëmbejmë eksperiencat. Pra, si ishte eksperienca juaj të mësuarit prej tyre, pra të argentinasve, prej tyre në veçanti? Si ta the? Argentinasit dëgjojnë tangon gjatë gjithë jetës së tyre, pra që nga kua kur ishin bebe, kanë dëgjuar këto muzikë, kjo muzikë është brenda tyre, natyrisht. Për veshët tanë, tangoja është relativisht e re dhe ekziston në vendet tona, ose ku ta dion? 15 vjet ndoshta, ose pak më shumë. Kështu që është risi për neve dhe është vështirë të gjeni muzikalitetin, sepse tangoja është shumë shtresor, nuk është e thjesht. Se që ishin këto që i luajtëm neve, por ka disa shtresa dhe muzikaliteti mund të jetë pak më i vështirë për të kuptuar.